Çka për të bën kjo me kuptu, Ken? Po tash ti për un për desa të pyes ty, pse je gatshëm e zej me madhën poshtë organit dhe jashtë jo dhe tim thonë nuk kam hallë familjes, nuk kjo smarrok truni hiç. Se po ti ishte halli familjes ose nëse ti ke kaq merak familjen as nuk do fleje me mua, as nuk do rri afër me asnjë gjë. Edhe un kam dyshuar tash priti jashtë si është ky muhabet. Çfarë ka? A mos ka ndonjë diçka tjetër jashtë që e pengona? A mos po e mban varr për loj këtë putë? Lloj lloj dyshime që kam un kokën time, kupton? Mbasi kam gabime, po un kam drejtën me dyshu. Ai ki alo këtë dyshime kanë? Po për dresa, për punën e puthjes, ose ka mos, sepse ajo më tha, tashi që unë e përmena familjen, jam e gatshme të puthem puthje. Tash e keni nisur. Po dyshime, ardhis me ta thonë drejtën 100% vetëm kur dal jashtë për të shërbyer dyshimet e mia për punën e lojës. Për të ndashë di që ndo, po sa është e shpitzu lojën dhe dashninë, ai ka përzit dyja bashkë vetëm kur dal jashtë për ta vërtetuar 100%. Aldiona? Qo që ka bun, po kam dhe unë menjen time, se kur o puna që jenë një gardë forta të ardhis që janë i shumë e madhe parash, loj që asë mund bëj i robje, ke prasysh, e normal që kam dyshu. Po, menja më base dhe menon më njërë djallzume, më njërë keqe, po djenjat më kanë bo dhe me i kërku fali dhe me u lëndu dhe me u mërzit, dhe më base mund të kem pas dyshimet gabume, po se di që më thonë. Dyshimet normal që janë, vinë her pas e... Pra, vazhdo në mi pas halo ato dyshime për Albionon. Për si? Vazhdon me i pas alo ato dyshime për Albionon. Që më do, s'ka mas pik dyshimi që më do. Pasaj se sa e përfshin lojen, sa i ma gjonat varë, lidhe me dashnin, për sa e përdor dashnin lojë, ajo atë e dashnin. Nëse je i sigur që ajo të dënë, pse i ki pra këtë dyshime? Po sepse mund të përdor i dashurin lojë, o ardi, se është gjë që mund të bëhet, s'ka në i gjë. Okej. Ta shpeni që ta pëjteje, se se kom një detash. Hajde, Albion, se ti kam thonë, surat, gjitha, pa hajde, mos bëjë, atë lutë, mos Po si ishe i gashëm para ca kohë të të bëjë martesë? Sa shumë ndjeje më burë. E ndjena koma? Shumë ndjeje më vlajë, e du se ka karakteristika të një femër që si kom pa. O femër e fort, o femër shumë e mirë. Të puna vetë një pyti, nuk të pyta, vlajë shkoma gjatë. Pa, do më leshë më përgjish, pa më thëja, që ishe gashëm martesë. Dhe ty pyti du nga ti, nuk du ma shumë. A je i gashëm akoma, je akoma natë meni që të bashë martesë? Kur dalë jashtë kom mërdu martu, kam dëshirë më martu. Në qëse është kështë Po shumë ka thonë vetë me jardis, nuk jam e gatshëm u martu këtu se s'mle familja, po pa familja, s'pa familja, nuk martohem. Kur o puna ke puthja familja, kur o puna ke i debat familja, që me bodhon më të shi, është familja në gjdo dhe teme, në gjdo dhe diskutimi, që të them dhe më të shi, edhe kjo dhëtë mi sjaru gjonat në familjen e vetë, që po duke si ku vetëm unë, po duke, kjo e ka menin ke familja, desa për desa kjo e ka menin ke familja, dhe të mi sjaru i e gjonat, unë i kam thonë, jam i gatë që me taku dhe vlajnë tatë dhe nënën tata, se kam pikën e problemit, shpesë edhe ato të më pëlqenë, ose mos të kene i parë gjykim dhe i me, po dhe kjo dhe të mi sjaru gjonat në familjen, se dhe shi, u bëdhe qik e shpesht kjo të tempi se jetë, për shdoj gjë familja, familja, zdi që me thonë, për mu i shala, do zoti, i regulohen punët, po në lidhje me çdo farë lloj gjëje që ka të pas me mes ne dysh ka qenë familja Albiona se përfshime. Albiona? Po më vjen pak interesant, veç oke. Unë e di me thonë se nëse ja kom dhonë puthje në krina, në rjergan tash është fjala, po? Ja kom dhonë se kjo ka thonë që s'ka siguri prej meje, e për deri sa unë e kom thonë familjen e kom përmen vetë, edhe kom thonë që zdu me dhonë një puthje për me pa familja jem, ja kom dhonë atë puthje këtina për mi kalëzu që sigurin që e ka lypë kë vetë, po si do qoftë, se ka marë sigurin, ka petë se pas ka marë sigurin edhe i ka ato dyshimet e veta që shepom edhe në klip ka thonë që edhe kom flejt bile me to se më ka kom venu në lojë ose e kom përdorë se... Ja, ja, të kom thonë gjokë të gjokë. Veç pak ta kryta një fazë. Kom thonë për natën e pa që ke flejt direkt mas mesajë i tezës me mu ka artë direkt e më shtratë, pra to të thashtë. Po dhe ke thonë që e kom përdorë se më ka kom... Po veç ta kryta një vazhdeti, se s'nalë aty. Se më ka kom venu në lojë për mos më marë një mesajë prej familjes ose me pos kontakt me ta. Edhe që aty të qaj e fjallë më u dhezëm të dytë, veç nëse ka këj dyshimin hala, unë nuk e di mas pari tani pse vazhdojnë, se nëse unë e kam dyshim që kjo të më shfrydzu mu për loj, për të kalëzaj drejtë unë e zvazhdoj heq, po për diri sa i thëmë unë e njëri që po të besoj edhe besoj që ti më dënë mu ose më pëlqen, nuk lo vend për ato dyshime që të më shfrydzu në loj, ose edhe pse mund të më ndodhë, po diri në atë pikë nuk më rrisë, se mi thonë dikuj në atë du nuk është fjallë e letë. Atë pengojnë të dyshime që keni ka? Atë pengojnë... Atë pengojnë, ty atë pengojnë. Apo andi është ka që
nuk e arrit me ambush mendjen kene. Po normal që nina keq se por derisa unë kum flajt me to, e kum puth nashta në rjergon që edhe kum dal keq pse e kum puth në rjergon edhe u kon gabim, se e kam prit nashta edhe shumë njerëz që na duajnë neve bashkë të puthje para kamerave, unë se kum dhon para kamerave, po puthjen e parë kum dhon në rjergon, masane e kum dhon para kamerave. Po. Edhe kum dal nashta edhe vet shumë keq, po nëse se ka kuptu ky edhe se ka marrë atë sigurinë vet deri tash. Më vjen keq, shumë vjen keq, po e drejtë e tina. E çka ndodh tash mas kësaj? Çka ndodh? Po. Unë e di me thonë se loja është loj, është shumë vërtet që këtu jena për loj, po jo ndosene që ka një limit, edhe ma mërmenja që me veprat e mija me sene që i kom bo me kenin, u dashtë edhe kjo dhe i tashmo me kuptu se është pjesë e lojes tem, asë është pjesë e lojes tem, po ishala i hek ato dyshime që i ka, ta këshirëmi me kohën tash. Albion, nuk kam thonë në tim, do asë më do familjen për qaj përfshi, për çfarë do të pyetë që dojëm, pse se bëu kot familja, pse se bëu kot familja, nëse do të kisha në familje, nuk do afrohesh hiç më. Ktu është i gjithë dyshimin që kam unë. A ke familje, a ke ndonjë gjë tjetër nga jashtë, nuk e di. Kisha qejf që të mputshëm publik, që më mbyll zërat e çfarë do të dyshimin që kam pasur koka të prit kush jashtë ka hallën e familjes apo çfarë. Po ti tash afat po. Keni siguran diçka një puthje për ty? Unë për veten tim ardhis në qofse... Qarë siguria ta jep një puthi aty? Në qofse unë puthun, sytë gjithve, sytë nonës time, sytë një publiku tërë, puth Albionën, unë s'kam ftyr nesër me dalje me rejt me thonë kisha loj me Albionën ose me bo diçka tjetër ose me thonë priti qikë se u ktheva unë me dika që kom pasë e këne ani, e më kupto? A, e une që... Pra, për ty është shumë, për ty kënë është shumë punë e madhe nëse ti e puth dikana, po? Po. Nuk mund është me bo veç hajt, nuk mund është me bo për loj. Jo, së bëjtë të veç hajt. E pse ke bo me magjen? Me magjen e kam bo për loj, po së kam bo puthja, e kam para pri. A ishte super pyetja. Të mo, me kom para pri, kom bo guri letra dhe gërshër ardis, nuk është që puthje me ndjenjë. Është tjetër gjë kur boti guri letra dhe gërshër, ajta okay. Bëjmë prej not Albionës. Që pa e bo puthje, në është tjetër gjë kur e boj puthje me ndjenjë aty, me dika që e do. Ardisa, më kasë pak lutëm. Okej, okay, e kuptova. Ante? Të shumë të thonë drejtën, të shumë e një sidonë. E kuptova, kene. Faleminderit. Unë mësova ma me këtë lloj debatesh, po pres tash kur pe puth Albiona keni nëse keni Albionën, se kështu i bajnë debate, dhe me thonë, na të gjithë mendojmë që u prish vloj tamli, u prish mardhanja, kajnë me majtë hatër ndaj njëni tjetrit, për ata vazhdojnë me qenë vazhdimisht afrum, edhe pse bajnë debate, tash unë nuk e di. Mu më duke këtë debat, me qenë se unë këtë debat nuk e pas na pa, këtë debat më duke bajagi me tension. Edhe sa herë që i pysim në për debate, të gjithë janë të prirur me na tregu se si filloj. Une nuk do të kisha dasht me ditë se si filloj, se s'po më intereson as pak, po kisha pas qef me ditë qka i ka shërby, cili ka qenë qëllimi